kryesore është ajo që ata të përjetojnë diçka live, themi, me një koncert muzikës klasike. Këtë rastin do t'i kemi dy, njëri do mbahet në Drenas, një qytet më i vogël në Kosovë, ku ndoshta këto ngjarjet e muzikës klasike janë të ralla, ose pothuajse shumë pak zhvillohen atje. Dhe koncerti përfundimtar zakonisht mbahet në kryeqytet, në Prishtinë. Çdo herë mundohemi që dy javë para këtyre koncerteve të shfrytëzojmë prova intensive. I kemi filluar ato prova, tash unë jam këtë ditë në Kosovë dhe jemi duke bë prova intensive. Por orkestra e trinëve ne kemi, themi ashtu, projektet, të paktën një ose dy projekte që mundohemi me i realizu brenda vitit, varësisht nga buxheti, varësisht nga përkraja që marrim. Këtë vit thjesht do t'i kemi dy koncerte me datë 8 dhe 9 prill, tani pra javën tjetër që fillon. Edhe ne çdo herë mundohemi që dy javë para këtyre koncerteve t'i shfrytëzojmë prova intensive. I kemi filluar ato prova, tash unë jam këtë ditë në Kosovë dhe jemi duke bë prova intensive. Këto rezultojnë pastaj me një fundjavë që ne organizojmë jashtë Prishtine. Ne si grup dalim, do thot, në ndonjë qytet jashtë Prishtine, madje gjithmonë kërkojmë vende ku janë, them ashtu, në ndonjë atmosferë malore, në një hotel ku ne për ato dy ditë vikendit punojmë në fazën e fundit të provave intensivisht, edhe këtëherë do ta realizojmë atë, pastaj këto rezultojnë me koncerte, nga njerë një koncert, nga njerë dy, në këtë rast të t'i kemi dy. Njëri do mbahet në Drenas, një qytet më i vogël në Kosovë, ku ndoshta këto ngjarjet e muzikës klasike janë të ralla, ose pothuajse shumë pak zhvillohen atje. Dhe koncerti përfundimtar zakonisht mbahet në kryeqytet, në Prishtinë. Pse e përzgjodhe Drenasin? Veç pëse jeni ju vet nga Drenasi? Po, është edhe kjo arsye, natyrisht, po më shumë se kjo është ajo që e para që thash që atje, ndoshta, me qenë se këtër do provojmë cilin publik një, do thot publik atje të kryesisht me nxënës të shkollave të ndryshme, atje që ta kemi dhe, ose të ketë koncerti dhe anën pedagogike, jo vetëm si koncert klasik, po gjithsesi edhe ajo që unë vi i vetë nga Drenasi, po prapo them kryesore është ajo që ata të përjetojnë diçka live, themi, me një koncert muzikës klasike. Hapësirat se ku do të realizohen gjitha këto koncerte? Duhet që është një organizim i madh, por ku vjen çështja tek hapësirat, duhet të mendojmë edhe për atë pjesë. Gjithsesi, edhe fatkeqësisht jo vetëm Drenas, ose themi ndoshta fatmirësisht, them të drejtë nuk është që jo mirë tash sallën aty, po aty është një shtëpi e kulturës ose sallë që zhvillon aktivitetet e kulturës. Ndoshta shpesher din me të befasu disa vende që kanë arritë thjesht salat të jenë të përshtatshme për koncertën, ndoshta më mirë se të i mërëtu në krye qytet që fatkesisht krye qytet e ndë nuk ka një salë koncertale. Po, dhe kjo aktivitet do të zhvillot në salë të komunës atën të Drenasit, ndërsa në Prishtinë është eventualisht sa laj kuqe apo atelje që janë këtë dy mundësit zakonshme. Gjithet e vetëme. Për momentin, si duket. Nuk e di, ndoshta ka, po unë nuk është që jam edhe shumë në rjedha, po ato janë zakonisht zjedhet, ose për zjedhet tona që i bajmë.